Instruktorja e zhytjes Tamara Taratorina nga Shën Petersburgu, 5 vjet më parë e ktheu në biznes pasionin e saj për udhëtimet. Ajo organizon udhëtime në vende anë mban botës, përfshirë Egjiptin, Maldivet dhe Meksikën për persona që pëlqejnë zhytjen. Biznesi i saj i mbijetoi pandemisë COVID-19-s, por sulmirus ndaj Ukrainës ka bllokuar zonjën Taratorina dhe një grup turistësh rus në Maldive. Pas fillimit të sulmit në Ukrainë, sanksionet ndërkombëtare të vendosura kundër Moskës bën që kompania ajrore ruse Aeroflot të pezullonte fluturimet e saj ndërkombëtare nga Afrika se avionet e saj mund të konfiskoheshin. Turistët tani nuk presin një ndryshim të fluturimeve të tyre nga kompania Aeroflot. Ata po blejnë bileta të reja me kompania ajrore jo ruse dhe ato nuk janë të lira. Aeroflot premtoi të rimbursonte koston e pjesëve të papërdorura të biletës, por ato janë shumë të vogla në krahasim me atë që njerëzit duhet të paguajnë tani për të blerë bileta të reja dhe për të kthyer në shtëpi, thot ajo. Turistët rusë po ndikohen edhe nga pamundësia për të përdorur kartat e tyre të kreditit. Kompanitë Mastercard dhe Visa kanë ndërprerë shërbimet për bankat ruse duke i lënë rusët jashtë vendit në gjendje të vështirë financiare. Paratë që ata sollën me vete tani kanë një vlerë më të ulët sepse sanksionet ndaj Rusisë kanë zhvlerësuar shumë rublen. Ndërsa turistët rusë nuk e dinë se do të jenë në gjendje të përballojnë udhëtimet ndërkombëtare së shpejti, ata janë të sigurt se sanksionet do të ndikojnë në mënyrë dramatike në jetën e tyre personale. Unë po ndjej tani pasojat ekonomike të veprimit të qeverisime. Asgjë nuk do të ndryshojë derisa çdo rus ti ndjej vetë këto pasoja. Është njerëzore të mendosh vetëm për veten. Dhe tani, situata më prek mua drejt për drejt, sepse kompanitë ndërkombëtare kanë kufizuar biznesin e tyre në Rusi, thot turistja ruse Alena Glukova. Kur u pyetën nga zëri Amerikës nëse po shikojnë se si pasqyrohet lufta në televizionin rus, shumica thanë se nuk i ndjekin lajmet në televizionin rus. Ata thonë se interneti dhe mediat sociale janë burimet e tyre kryesore të informacionit. Disa nga turistët rus besojnë se sulmi ndaj Ukrainës po bëhet për të ndihmuar ruset që banojnë në rajonin e Donbasit në Ukrainën lindore. Rajoni pjesërisht i kontrolluar nga separatistët pro-rus që nga viti 2014 është një pikë e mosmarrveshjeve të forta midis Ukrainës dhe Rusisë. Andrei Nikulin, i cili thotë se lexon burime të shumta lajmesh në internet, tha se ai beson se arsyeja e konfliktit në Ukrainë është gjenocidi ndaj popullit rus atje. Ukrainasit dhe shumica vendeve perëndimore thonë se ky argument është pjesë e propagandës ruse. Njerëzit kanë pritur për 8 vjet që Rusia t'i ndihmojë ata. Në atë kohë ne nuk mund të ndërhynim, por tani nëse nuk do të ndërhynte Rusia, gjenocidi kundër ruseve në Ukrainë do të ishte edhe më i rëndë, thot turisti rus Andrei Nikulin. Pavarësisht nga pikpamjet e ndryshme politike të këtyre turisteve rus, ata të gjithë janë dakord se lufta është një tragjedi dhe vrasja e civileve duhet të shmanget me çdo kusht. I kam ndjekur të gjitha këto zhvillime me lot. Unë jam gjysmë ruse, gjysmë ukrainase dhe nuk mund të zgjedh një anë në këtë konflikt. Kjo luftë mes dy kombeve vëllazërore është manipuluar. Ajo do të përfundojë një ditë, por trauma do të mbetet. Të dyja palet duhet ta kapërcejnë këtë luftë dhe duhet të ruajnë qëndrimin njerëzor ndaj njëri tjetrit, thot turistja ruse Olga Kalabukova.